Përshëndetje, përshëndetje dashurmiq, takohemi së bashku këtë mesditë. Jemi me pagjurëm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do sillim historinë e një vajze të mitur, e cila është larguar nga shtëpia janarin e këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Bëhet fjalë për Ornella Mangjarin, dashurmiq, 15 vjeçarja nga Mamurasi, e cila u nis mëngjesin e 22 janarit për në shkollë dhe më pas familjarët nuk kanë asnjë lloj adrese për vajzën e tyre. Pas pak me mua do të jetë në studio nëna e saj, Liliana Mangjari, por fillimisht ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Ornella Mangjari është një 15 vjeçare nga Mamurasi e cila rezulton e zhdukur që prej datës 22 janar të këtij viti, adoleshentja doli nga shtëpia me justifikimin se do të ikte në ekskursion bashkë me dy shoqet e saj, GK nga Fushkruja dhe JK nga Tirana, por nuk u kthye më në banesë. Familjarët kanë kërkuar informacion edhe në shkollën nënvjeçare Besnik Syla, por emitura nuk ishte paraqitur atë ditë në mësim. Dy muaj pas humbjes, në familje mbyrri një informacion se Ornella ishte parë në një parukeri pranë zonës Astirit në kryeqytet. Pas interesimit, familjarët bie në kontakt me pronaren, e cila i kërcënon duke mohuar kategorikisht që Ornella të ketë qenë kliente e saj. Pas këtij momenti, nga numri i saj mbërri një mesazh nga vetë Ornella, e cila qetësonte familjarët se ishte mirë dhe se do të kthehej në shtëpi pas disa ditësh, por nga i moment ata nuk kanë mësuar më asgjë lidhur me fatin e të bijës. Largimi nga banesa është një veprim i përsëritur i 15 vjeçares. Pak kohë më parë ajo u gjetë 10 ditë pasi ishte larguar nga shtëpia në qytetin e Fushkrujës, në shoqërinë e të njëjtës vajzë me inicialet GK, me të cilën u përfshi edhe këtë herë. Ornella u kishte pohuar familjarëve se GK e kishte detyruar atë që të shpërndante qese me lëndë narkotike në gjimnazin e Fushkrujës. 15 vjeçaria është vajza e madhe nga tre fëmijët e familjes Mangjari. Ajo doli nga banesa me rrobat e trupit dhe nuk mori as telefon dhe as mjet identiteti. Ndërsa të kontaktuar nga prindrit, shoqja e saj GK nuk u ka dhënë asnjë sqarim, përveç se i ka kërcënuar ata. Regjia do më ndihmoj me foton e Ornella Mangjari në këto momente, foton e 15 vjeçares. Kjo është 15 vjeçaria Ornella Mangjari, dashurmiq, ju kam nevojë për ndihmën tuaj këtë mesditë. Nëse e njihni, e keni parë këtë të mitur, mos të hezitoni menjëherë të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë, pasi Ornella është larguar nga shtëpia e theksoi mëngjesin e 22 janari dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj, edhe pse dyshohet se mund të ndodhet në kryeqytet. Mbahet nga persona të rritur dhe shfrytëzohet kjo e mitur. Me mua në studio, e cila është mbushur në lot në këtë moment, është nëna e saj, është Liliana. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Edhe shumë Liliana do bëhesh e fort. E kuptoj që ajo është e vogël, është ende e mitur, 15 vjeç, që ka ikur nga shtëpia, dhe nuk dihe se ku mund të ketë përfunduar sot vajza juaj Ornella. Nuk e di, deta nuk bisha tham. Nuk e di ku t'ja nes. E kam rrit me shumë sakrific. Bëllim me shëqëri shumë të keqë. E pas ka qenë gosë të fërë me të punë, nuk e disha, dhe më thanë, se i pësha dhëmë telefonit, se qa si flisë të ishë pëshri të kretë. Mesazhin ma ka qenë përmjet parkirës. Por, më tregu konkretisht, çfarë ndodhi atë ditë? Ajo ngrit si çdo ditë për të... Unë isha në punë, është ngrit si çdo ditë, telefonja ka pas në shtëpi, më thamë më do bëj foto mirë tash, po e kam ajtë vogla, edhe kjo ka dalë vetëm, dhe më thonë, ka dalë më nësë në ekskursion. Ka dashë të përcjellë burri, po ka qenë vogla, është nalë e vogla. Do ikte në shkollë, vajza? Në ekskursion. Atë ditë ka pasur ekskursion? Po, e nuk ka shku fare në ekskursion. Dhe nga i momenta e nuk thehet në shtëpi? Nuk është këthej ma. Kam shku disa herë, kemi bëdë nëndësime, në Fushkruj, në Kruj, ma në dilshim në Kruj, Fushkruja se dinte, dilshan, bisha në Fushkruj, ma në Kruja nuk e dinte, ka nëjtë kështu, në sërtoj e fote e gocës, nuk ka se ka bërë kërkim. Se disa metra me lartë ka qenë lokali që shkon të goca. A i interesuar të kjo lokal? Kam shku disa umbyllaj. Umbyll. Është mbyllur si lokal? Është mbyllur, janë kapë gjithë ato se kanë pas gjeshtë. Janë arrestuar? Po, të gjithë. Për shkak të vajzës? Po. Po ma tregot, pra çfarë ka ndodhur? Vajza juaj doli në mëngjesin e datës 22 janar nga shtëpia. Po. Tha se do ikte në ekskursion. Po. Nuk u kthye më në shtëpi. Nuk është kthyer më. Në momentin që erdhën orët e drekës, vajza nuk u kthye, ju më njëherë bë denoncimin. Po. Çfarë lidhje ka lokali? Ma shpjego.
Lokali që rrinë trit, kanë pas nëjtë të trit. Pra, ju dini që ishte një lokal që afër shkollës? Fjalë njerëzish, po të ngjuna, po. Po, që shkon të vajza juaj? Po. Çfarë mësuat? Më tërgo pra. Po, atë mësuam tash. Si shkon të aty, kërë anë të mëgjesit, në atë kohë se kapshim do të ishim punën. Vajza nuk shkon të në shkollë, shpesherë dhe shkon të kjo lokal? Ja, ja, për para, s'ka shku po, masi ka hikë për i shfrije. Ka qenë atë ditë në lokal? Atë ditë jo, vazhdimisht ditë shtjera. Po, po pse u arrestuan personat e këti lokalit? E kanë përdër gocën. Si e mësuat ju këtë fakt? Në fjallë njerëzë, fjallë njerëzë. Në të shkuptime kanë përdorur? Me shqytje drogë, po se kjo është minorene. Pra policia ka rritu të zbuloj që për dirësa këta persona, së ndodhen pas sekurave, dhe janë dënuar, do të thotë... Po janë dënuar, dëmanë nuk e kanë anë dhe gocën, ka pas frikë të bëhet e gjallë goca. Ashtë kërcnu goca, kam shku kam kapit gocë tjetër, ka pas hum, edhe atë dhe më thonë, nuk më kalëzhe se jasë i gjallë. Unë kam hecë me telefon në duhe në përfëshkruj, më kam thonë si kanë po, kaqë. Goca të reja kanë po, i herë me një person madhë që shetë droge, e mërët me droge këtë dionë, edhe atë e ashtë këpëtër për jatit e kanë drëzu këtu në Tiranë, nuk e di mërë për ma gjatë. Jena se përmë thëjë shumë informacione për vajzën, por vajzë e juaj ju e dini me kë persona shëqëroj? Nuk e disha pra, me këto si ishtë shëqëru më të i këshin kapë. Kumërëve si kanë kapu në të hecë... Atere, këta persona u arrestuan nga policia pasi ti bërë denoncimi për humbjen? Po, po, po. E vajzës apo u arrestuan atë ditë? Jo, jo, atë ditë janë, bo, mi janë arrestu mas 2 mujsh. Ata sot ndonën pas sekurave? Po. A keni djeni ju kush janë këta persona? Nuk ka si, nuk ka si, me pas ditën nuk ka si di shumë, vëse kam në gjuhë. Kam në gjuhë dhe kanë gjelë vetëm kjo, i kanë thanë, ërni lë shkonë shpi, jo nuk smuj me shku më shpi. Kam frikë me shku në shpi. Kush ja ka thanë që shkonë në shtëpi? Gocët e tjera se jo kanë drëzu këtë i grupit në Tiranë. Ju po më të rëgoni për një grup të mirë organizuar që merësh me trafikun e lëndve narkotike, shpëndarjen e lëndve narkotike, ku këshin marë në këtë rjetë fatkesisht dhe vajzën tënde. Po. Në këtë grup ka dhe vajzat e tjera të mitura që bëjnë këtë punë? Po, ka. Janë po nga fëshkruja? Janë rrethëve, nuk ose janë veshëm nga fëshkruja. A i ke njohur ti këto vajza? Nuk i kam njoft. Jam njëfta se herë. Si ke mësuar ti që vajza juaj ka përfunduar në këtë rjetë? Po të ngjume, Edita, të ngjume. Të dëgjuar nga kush? Po, po tash së më tregoshin, vetëm thoshin filan vene ke. Më thoshin mos më nxjerr. Jo, nuk është nevoja të më bësh publike emrat, e kuptoj. Ndoshta ti nuk do të bësh publike emra dhe nuk ta kërkoj këtë gjë. Më kanë ndihmu. Unë nuk dua të më bësh publike emra, por ti ke mundur dot të zbulosh shoqet e vajzave. I ke takuar ato. Jo, taku si kam, kam taku tjera se rrinë me këta, po ato së një kam taku asë i herë. Por ato që ke takuar, që fa të kanë të reguar? Gjerëtën, e kam kap gjerëtën në për roba, që i kam thënë gjej gocën, nuk e kam onë, më ka hikë për i durve. I kam thënë për në tisa e... Sa vjeqë është kjo vajzë? Nuk e ditë, 24, 25 vjeqë. 24, 25 vjeqë. Po, kjo gjerëtë. Dhe ju dëshoni se ajo e kam bajtur peng vajzën tuaj. Po, ajo e ka pas, po. E kam bajtur peng vajzën tuaj, ku e shfrytëzonte për shpërndarjen e lëndëve narkotike. Po. Ti e ke takuar pas sa kosh nga humbja e vajzës? Pas 2 muaj që kam taku. Pas 2 muaj, dhe ma tërgo konkretisht qëfar ka ndodhur? Aty e ardhë ishtë të arë policia drejtë mi, edhe ka pa këtë gocën për krash, ma larguna të qunat, një ashtë të fiju me e me nëjse. E i thashun, ti thashun, se hikin këto, thashun, kam dyshime të këtë se këtë kanë gocën, thashun. Këto ma në gocën, thashun. I ke policis? Po, po. Policia, a i ka shëshirua në komisariat këta persona? Po, do t'i ketë marë në pyetje? Nuk e ditash. Për desa e në kapote kanë marë, normal. Por, vajza që ka moshën afërsisht 24 vjeqë, nga është? Nga fushkruja? Nga kruja, nëllë. Nga kruja. Po. A ju që deklaroj që vajza ju e më ka iku nga duart? Unë e kapa këtë gocën, gjerëtën i thashëm, gjej gocën, thashone. Me iku nga duart, kjo, me gjatë të Ti e dje që vajzë e juaj kishtë shëqëri me Gertën nga kruja? Po, po, e kanë po njërëzë, si kjo së më tërgotë të vetë. Po. E pas e i kapën këto, kjo s'ka deshmarë të shpuja, e kanë dërzu në Tiranë. Kush me ndonjë se ka dërzuar në Tiranë? Grupët tjera, ku dhjo me dita, nuk e dje. Ju me ndonjë se vajzë e juaj sot mund të ndodhë në kryeqytet, strahojë diku këtu? Po, po. Dhe mund të vazhdoj të njëtën pun të jetë Po, shpërndarë se e lëndve narkotike në kërë qytet? Nuk e di, e kemi pa, dëmanë, pra kërë i se kanë hënë Instagram. A, kanë një duvajzën të e në Instagram? Po, po. Kur ka ndodur kjo gjë? Para një muaj e sa, një muaj. Para një muaj? Po, po. Ashtu ka zbulu motra, po, e kam pa dhe vejtë. Në qëfar Instagrami?
Një herë kam pa Instagram i kësaj parakires, Ina Eva, që ndodhet te Palmat. Te Palmat, aty kam Tiranë, përballë gjykatës i bie. Nuk e di bash mirë, kam shku disa herë, ik largose, ma ke largue, unë nuk e njoh, e njoh thjesht si klient, ti po rregullon tash një fëmijë. Ti ke unë një parukeri, në një faqe Instagrami. Po, aty ke parë vajzën tënde që është rregulluar përpara një muaji dhe ajo e ka nxjerr si foto. Po, po. Më njëherë ke shkuar pikërisht te kjo parukere, po. I kam thënë, aja është fëmija jam, thash, aja fëmi nuk e di çfarë të bëhesh. Dhe çfarë të tha parukeria? Nuk e di, ku është, tha, nuk e di, ma ke larguar, ku dhe. Thonë në atë moment që kam arte kjo për hetë, por i ka për shpi, dhe manë rrugës nuk isha internet. Po? Kërë am arrit në shpi, merë dhe më dhe njëftimi se më qëj mesaj në telefon të kësajt. Vajza? Mam jam mirë, po, mam jam mirë, mos më kërkos jam shumë mirë, do vitë takoj shpi. Kaloj një javë, dy, traun, asë jashtu. Pra, ti po më të rëgonë që vajza juaj, Ornela Mangjari, pas ti ti ki arritur ta zbulosh vendodhin e vajzës, që ajo për para një muaj, ka qeni një parukeri këtu në zonën e Tiranës, foto që është publikuar në këtë faqë Instagramit e kësaj parukeris, ti ke shkuar të parukeria, i ke kërkuar logarin i farë mënyre për vajzën, dhe s'ka kaluar shumë kohë dhe vajzat ka nisur një mesaj nga numri parukeris. Atë dit ma ka nisur mesaj. Po, atë dit. Të ka nisur mesajit dhe vajzat ka thënë që jam mirë mos më kërko. Por ti nuk i ke dëgjuar zëri. Unë atëherë muram telefon këta. I thash diri nesës, me gjithë e gocën, thash unë, aty më kemi gjithë polici. Jo, ani o këte pasem, a mjulli thirën, mjulli kërkja. Erdha prap 2-3 herë, ka ardhe mami jam. Nuk kështë të këto, nuk ka e parë. A i kjatë numër të kësaj parukiri? Po e kam. E kam, po nuk e bët, nuk e kam mjulli kërkë si numër. E kam bëllë si numër, apo i ka blokuar juve? A më ka bloku mu, nuk e di bash. Por mund të nga japësh që ne të kemi mundësi për të... Ti mund të shkojsh atje direkt vetë. Pa tjetër që ne mund të shkojmë dhe takojmë nga afer me këtë zonjë, por me që jemi në një transmetim live dhe ndiqemi, mund të marim, do shta mund nga japim në një detaj, sepse për deri sa, kjo zonjë nga telefoni saj, ka lejuar që vajza juaj të shkruaj një mesaj dhe ju ta lexoni, do të thotë që vajza juaj ka qenë përpara një muaji në këtë parukeri. Sepse ajo ka humbur në datën 22 janar dhe para një muaji të ka dërguar një mesaj, ndërkohë që gazetari Xhera Durishti do mund ndihmoj me telefonin e zonjës Liliana, ku ne të nxjerrim numrin e kësaj parukiere. Ornela Mangjari është një 15 vjeçare nga Mamurasi, e cila ka humbur zhdolli kontakti me familjen në datën 22 janar. Edhe pse nëna ka marrë një sinjalizim që për para një muaj, ajo ka zbuluar një foto të vajzës e saj në një parukeri dhe më pas nga numri parukeres është dërguar një mesaj ku i shkuan vajza që jam Ornela, jam mirë, mos më kërkoj, ka thënë nënës, se do këthejmë shumë shpejt në shpi, por ka kaluar një muaj tashmë dhe vajza nuk është këthyër dhe nëna nuk ja ka dëgjuar zërin që prej datës 22 janar. Ne urojmë dhe shpresojmë që vajza tjetë që ndoshe mirë, të ndodhet në Tiran dhe të këthejmë sa më shpejt pranë familjarve. Ndërkoj që do t'i bëjtire dhe policisë që të marri masat e duhura, pikërisht për këtë 15 vjeçare, ku dyshohet që ajo tashmë mund të përdoret dhe të shfrytëzohet këtu në Tiranë. Nëse ju keni informacion të dashur miq, mos hezitoni, jeni duke parë foton e Ornela Mangjarit, po unë i bëj thirrje edhe vetë Ornelës, nëse ajo do njoftohet dhe është duke na ndjekur, të lidhet direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë. Kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. E dashur Liliana, normalisht është normale që të lotosh, të derdhë shlot, me gjithë dhe histori që më të regove dhe se si mund të ketë për... Po bie zilja, ndërko. Alo? Alo, për shëndetje? Për shëndetje. Më falë që të shqetsoj, po të prezentohem kush jam. Unë jam Odeta Dume, një gazetare nga Report TV nga emisioni Pa Gjurmë. Po, e dhe? Unë të kërkojnë djesë që të shqetsoj në këto orar, se ndoshta je në parukeri, je në vëndin e punës dhe ke punë, por unë janë në kërkim të një vajze, një 15 vjeçare me emrin Ornela Mangjari. Po, edhe? Dua t'ju them se Ornela për para një muaj ka qenë në parukerin tuaj. Po. Dhe ju keni publikuar një foto, mëse normale ajo që keni bërë, të klientës tuaj që e keni reguluar në ambjentet. Nëna që prej janari, të datës 22 janar, nuk ka asë një informacion për vajzën e vetë. E di, dhe në ka qenë të parukeria ime. Atërë, mund të nëndimosh të lutem, qëfar kohë e ka ardhur vajza që është reguluar në parukerin tuaj? Ani, që në momentin që e ama e vetë ka ardhur të unë, ajo vajzë është larguar edhe për meja. Sa kohë ka qenë në parukerin tuaj? Po nuk e ditë, është i vesh me pa datat e punës, dhe me thonë, që kam publiku fotot. Ju kujtojnë... Po nuk kam asë një lidhje zemër. Pa dyshim.
Unë kërkoj bashkëpunimin tuaj, e dashur, pa dyshim që ju s'keni lidhje. Ju keni një biznes privat që kush klient që vjen, ju do t'i bëni shërbimi për t'i marrë paratë dhe kjo është e qartë. Po. Por të lutem, kam nevojë për bashkëpunimin tuaj për të na ndihmuar. Gjatë kohës që ajo ka qenë në parugërinë tuaj. Ajo tani nuk vjen tek unë. E kupton? Unë fakt u mora vesh me të njëjën e vet. Dgjoni sekond. Po. U mora vesh me nënën e saj. Që për çdo gjë, nëse do vije këtu, i mora numrin e telefonit. Po. Edhe fakt do të kontaktoj unë ty nën. Ajo më mori dhe më kërcënoi në telefon atë natë të darkës. Vajza. Jo, nëna. Nëna, po. Liliana, po mirë, duhet ta mirë kuptoni. Po. Do shta nuk ka bërë veprimin e dur, nuk ka bërë veprimin e dur, por nuk e di nëse ti je vetë nën. Ka humbur vajzën. Unë jam vetë nën, po me thënë të drejtë, unë jam e smurë për vetë, jam e diabet. Atë natë u kam qenë me qendje shumë të rëndë, nga ana emocionale edhe fizike. Dhe prej asaj ditë, unë kam bërë blok në numër asaj, e i kam thënë mos të shokë më në derë, parugërisë. Edhe këtë gjë më tha. Këtë gjë më tha që mund të më ketë bllokuar sepse unë e kam marr shumë herë në telefon. E dashur, unë kuptoj. Jo, vetëm atë natë më ka marrë dhe unë jam bërë shumë keq. E qartë, ndoshta të kërkoj dhe unë ndjes në emën e nënës së Ornelës, zonjës Liliana. Nuk ka problem fare, mund vjen shumë keq. Mund vjen shumë keq se unë jam nënë e ty vajzave për vete. Dhe e mirë kupton, besoj. Po tjetër, po sa flet më themi njerëz. E dashur, të lutem, ndoshta nuk i kujton datat kur ajo ka ardhur në parukërinë tuaj dhe ju keni dhënë shërbimin, por ju kujtojnë ndonjë bisedë, ndonjë detaj që mund na ndihmosh, që ka treguar se ku jetonte, nga ishte, me kë jetonte. Po, çfarë më ka thënë mua zemër? Po. Ai më ka thënë që unë më kam vdek prindrit. Dhe jo mua, një klientje që kisha aty në gjithë, unë isha në punë. Po. Edhe kur ktheva kokën se morova shërbimin e njerëz, ajo po thoshtë, o, pa kish me erdi, pa kish të jetime. Pra, ajo ka deklaruar se prindit i kishin vdekur. Po. Dhe kur ka ardhë nëna e vetë, ajo ka ardhë fill mas të jëmës, erdi të bëje krefje, dhe i thashu, këtu ka kërku mam jëtë, më i thashu, si kishte emri, i tërgova numrin e telefonit. Ua, thashtë mam njën, thonë do i ki tani. Pra, e pranoj. Ajo nuk ka ardhë më, po, nuk ka ardhë më. Ajo i ka quar një mesaj nënës nga telefoni jëtë. Po. Dhe i shkruajti, qëfar i shkruajti? Jam mirë, kash. Jam mirë, mos më kërko, nuk e ti, diçka e tillë. Ndoshta ajo ka... Po, ndoshta, jo ndoshta, por ndodhë shpesh që vajzat përdorin parukerit e lagjes ku jetojnë. Ju parukeri në qëfar zonet të Tiranës e keni, se ndoshta ajo mund jetojnë atë zonë? Nuk e di o shpjet atë se kam parë, asë nuk garë dhe se kam parë ma. Jo, ju parukerin vetë, biznesin tuaj, në qëfar zonet të Tiranës e keni? Në Astirë, është Astirë. Në Astirë? Po. Në zonën e Astirë, se ndoshta mund të jetoj në Astirë, pikërish kjo 15 vjeqare. Nuk e di, më shpirt, ato nuk e di. E qartë. Në di më të. Nga ato pak komunikimi që pate me këtë vajzë, të la në një përshtypje, dyshove diçka, apo u është si një vajzë jetime dhe ty të erdi keqë? A e ka bërë viktime në atë rast? Jo, nuk më tha mua se jam jetime. Ja ka thënë një klienti, e kuptoj, një tjetër. Një klienti aty dhe kur ajo iku, më tha tjetra mua, sa kesh me erdi sa ishte jetime. Por në momenti... Te unë vinë bënë shërbime dhe ikin. E qartë, por në momenti që ti i tregove që të ka marë nëna, të bëri përshtypje besoj kjo pjesë. Një ditë për para kështë thënë që jam jetime dhe një ditë më pas ka të rëguar që... Një ditë për para më i zemër. Një ditë për para, thot. Ajo në vimë të qdo tip, gati qdo tip. Dhe unë nuk isha kuzim të i folë shasaj. Dhe ishte shumë e vogël. Ishte vetëm 15 vjeqë. Po jo, më shpirë të nuk... Dhe ajo vine qdo ditë në parukeri, që merte shërbimin. Po, jo qdo ditë mund të thejnë, për pak të një tre herë njavë ka ardhë. Vine tre herë njavë. Asaj nuk i mungon të ana financiare. Po të thuj se një dy javë ka për shërbimet e unë, dhe kaqë. Dhe nuk i ka munguar ana financiare për të paguar shërbimit e këty. Nuk i tia të unë, se unë me lek kazë, zemër se kresje ka bërë, kresje 5.000 lekëshe. Po pra, këtë po them, një 5.000 vjeqare, që do të thotë që vjen 3-4 herë në javë në parukeri, është pak e abiqme, sepse ne kemi të tjera dyshime, ne dyshojmë që vajza mund të mbajt pengë dhe të shfrytëzojë për trafikimin e lëndëve narkotike në Tiranë. Qyqja, po ku dy gjionë, po që e të më tha mua, zvonër? Sepse këshu dyshojët realisht. O, shpirt njim, ajo që e ka bërë shketa kërkejnë policia zemër. Po pa dyshim. Mos përfshirë lëllës, ajo nuk është të ka... Jo, unë po kërkoj bashkëpunimin tuaj, ndoshta ju keni dëgjuar ndë një detaj. Nuk po të akuzojnë, t'jeshe qetë për këtë pjesë. Dijo, më i s'ka qetë si eshtu,
Unë i kom bërë, i kom bërë unë presion, pas ta jam këthy, nëse ti më shqetson të shkjo të papit unë e polici, se po më shqetson mua. E kuptoj qartë. Po jo më i zemër që s'kam lidhje fare me atë matë vajzë. E qartë, ndërkohë që është bërë denoncimi, realisht e edhe në polici, me shpresën për ta gjetur 15 vjeçaren, për ta shpëtuar nga i rrjet ku ajo është futur, sepse kështu dyshohet realisht. E din ato a zemë, ma shumë nuk bëgjë. Unë të falenderoj. Të kushtë më vjetë, po jo me zemë. Të falenderoj, të falenderoj që ma hape telefoni dhe mu përgjigje. Falemderit. Gjithë të mirat. Të falenderoj. Asgjë. Gjithë të mirat, miru pafshim. E dashur Liliana, e dëgjove gjithë bisedën. Ka thënë fillimisht që jam jetime, më kanë vdekur prindrit. Zonja në fjalë tregoi se ajo ka ardhur në parukerinë e saj, shkonte 3-4 herë në javë, që vajza ka pasur para, do të thotë, përderisa është kujdesur normal edhe për lukun e saj, dhe parukeria ka qenë në zonën e Astirit. Jo tek zona e Gjukatës, ku dyshova unë në fillim, por te zona e Astirit. Te dy palmat është. Te dy palmat e zona e Astirit, ndoshta do jetë në një bar që mund të quhet me këtë emër lokali, por nuk e njoh. Por ndodhet te zona e Astirit dhe ndoshta vajza mund të jetojë në atë zonë. Aty më duket aty jeton. Aty jeton. Nuk e di më gjatë. Kam shku për ditë gati, ja, dhe për punë, kam shku anë më sjell, kam pasur gocën e vogël me vete. Tash mos e shikon se ke ka rrit. Ka që në shumë një mjë, odeta nuk di që të bëmë. Dhe në gjashtë mu i pëndru zonën. Liliana, keni jeftuar në polici për këto informacionet e fundit? Po. Kam qenë në komës dhe gjithë konë kam shku shpesh, kam shku... Po informacionit që vajza është parë në filan parukeri? Po, do të ndjeki, më kanë thënë, asë që edhe... Po, ke vajtë komisariati për katë, se kuptoj, e ke bërë njoftimin polici, kjo është e rëndësishme, e ke dhënë informacionin. Ndërko, kjo është mesajji që të ka dërguar. Kemi një datë për të kuptuar gjitha se vetë morën kemi. 7:26 minuta. Jam Nela mam, mora verë se më kërkon, jam mirë, mos u bëj me rakë, por rinë në Durrës. Të dua shumë, ka marë mali, do vi shumë shpejt për të takuar. Të lutem, mos e bëj të madhe, sepse jam shumë mirë. Ka dëshme më largu, me 25 maj është shuhe. 25 maj, e kemi datën. 25 maj është data, po të bije telefoni. E më të nërës është e goca. Okej, dakord, se jemi në trasë në tim dhe telefoni mund të ambashan, por se nga momenti moment mund të marri vajza, pra ndaj është të rëndësishme që atë telefon të ambashën në dorë. Pra në 25 maj të ka ardhur ky mesaj, që do të kontaktin e fundit, ti me vajzën e ke pasur në datën 25 maj, ora 7:26 minuta që aja të rëgonë që ndodhe në Durrës. Pa. E beson që aja nga Durrësi... Ja, vetë me më humë mu kërkimin. Po bje prapë telefonin, është njëti personë, nëse nuk është urgent... Aja gota, kush vajzë? Kush tashu se du të marë i tash gazetaria në telefon për ne të marë. Parukeria. Ja, gota tjetër. Ma e të përgjigje mund. Tjetër, po. Është vajza tjetër që i bie që është shoqja e vajzës tuaj? Po. Ma e mua se do të bie telefoni dhe unë do t'i përgjigjem. Nuk e di nëse ke ofertë apo ta marr unë nga numri im. Jo, s'kam ofertë. Po e marr unë direkt nga numri im. Pikërisht vajzën që të mori në këto momente. Është numër, je sigurt? Numri i fundit. Po, më ditë apo? Kam fol shpesh. Kjo vajz ku jeton sot? Kjo që do marrun në këto momente që në Astir sot jetoj. Jeton në Astir. Po. Do i bie unë në këto momente, regjia të më ndihmoj me foton e vajzës së humbur, vajzës Ornela Manxhari. Ndërkohë që u përgatis që të thras numrin në këto momente, jemi në kërkim të Ornela Manxhari të dashumish, një 15 vjeçare nga Mamurrasi, që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen. Uroj të më përgjigjet në këtë numër. Ju me doni që vajza juaj mund të ndodhet me vajzën në fjalë që unë po marrë, është shoqe? Jo. Alo, për shëndetje? Fillim. Mirë, falim derit. Mirë, të kërë. Atër të prezentohem kush jam? Po, e di, se e folë me mami në janë soj gotë. A, e di një se kush jam. Unë jam Odeta. Po, se ma. Atër e ne jemi në kërkim të Ornela Manxharit, dhe ti po e meri në telefon, në momentin që unë isha në intervjist. A keni një informacion për shoqen tuaj që ka humbur? Po, në zemë shikom mu, se jo nuk dita kuptoj ose të vijat ty po donin. A jo, një shoqja ime punon në të shishë Wilson për balë të lepë Shqiponis, punon një botika ty. Në Tiran, po, të shishë Wilson, po? Dhe më bram, isha ti u shpëgurës, që në kuptonë dhe më thot mu, po kjo pion, dhe asun e kam pa, kuptonë e përmjet për okjeri se kam pa.
parukirja zëti që se ku shkonejnë ata ku disa një parukirja. Të lutem, të lutem. Pyetja e parë që unë të kuptoj dhe të di çfarë të të pyes. Ti e ke shoqë Ornela Mangjarin, e ke njohur? Nuk i kam njoh, nuk i kam. E njeh Ornelën. Kur e ke parë ti për herë të fundit Ornelën? Kur e ke takuar për herë të fundit? E kam takuar për 2 javë që i thirra dhe ishte në taksi dhe iku. Për para 2 javë ti ke takuar Ornelën? Jo, nuk e kam takuar, zemër, kam folur, kam thënë hajde këtu dhe iku me taksi. Çfarë vendi? Bohemi, aty e kam taku, ke kështë ajo Brosi, aty e kam taku. Në zonën... Shesh... Po, në shiko pak. Jo, po, të lutem, se në thesa emra baresh, nuk i njofë realisht. Po, më thuaj po, zonën ku. Ku e ke, të Wilsoni për të futur në blok janë këto lokale. Shiko, se aty punon një shesha ime dhe jo, kuptonë të e ka pa, dhjo më lakë që... Ja, ka kishte pa për ditë, domethënë. Po ku në çfarë zone të Tiranës ju e shikoni për ditë? Në sekond. E shesh Wilson, më tha, kam pa te Klub Shqiponia poshtë. Klub Shqiponia te shesh Wilson. Po kalon çdo ditë nga ora 6 deri në orën 12 natës, saqë ik për shtëpi, apo nuk e di ku ikën. Po. E keni aty. A është ti thashë më të shpor? Shikoni se keni aty. Son si jo. Unë për mua thashë do unë më kash, më hajë kontrolloni shtëpin, po ne çatoni. Unë aty e ka pa e shoqja, Bilës nuk jam me të por ju, në momenti që e keni njohur këtë 15 vjeçare, në kontaktet e pakta që mund keni pasur... O zema, e di si ka qënë kontakti ima ta... Po, ma të rëgo. Shota manë se po të flasimet pas për motër. Po. Ka thonë, nuk kam ka i ka shpia, sepse mami, ja kam shpikur dhe mami të vetë. Pra ajo të ka të rëguar që është larguar nga shtëpia. Po, dhe më ka zonë me një kushri, nuk e di në kërvat me mami në papë. Nuk e di, mua betet asaj, të kupton? Më ka zënë me një kushurir, po, ka ndodhur kjo ngjarje, Liliana? Jo, jo, jo. Për zotin, ja kam shpjegu pyetën, qoftë se nuk e kam shpjegu mami vetë. S'është pak e rëndë. Ja kam shpjegu, ja din shumë me mami vetë, unë ja kam shpjegu. Son çka kam thënë, ja kam thënë. Po ju vjen besh çfarë flasin këta. Qoftë unë ndrej, ajo ka për të tyrë që të më thotë ti më shtro, po ja kam shpjegu. Atëre, ju pretendoni të paktën që e njihni Ornela Mangjarin, e keni takuar, ai o e kishte po e shusha ime jasë, po shkoni se keni atë që të thomë shumë në... Jo, ne do shkojnë të bëjmë verifikime, por ne na intereson një adres ku mund të jetoj ajo sot. Ju na keni dhënë një rrugë, një zonë të Tiranës, që ajo e përshkronë çdo ditë kalon aty. Po më përshkon aty çete, po nuk e di se ku jeton në zemër, kam thënë mami vetë atë kontrollo të shpejmë çet dush tonë të nuk po ta akuzojmë, nuk po ta akuzojmë. Ne kërkojmë një bashkëpunim që të na ndihmosh për ta gjetur këtë vajzë. Për një orë jam me zonë. Sa të marim punë si jam këtë spitalë, po do të vinë aty qatë të në shkretë. Jo, pa tjetër ne mund të takojmë dhe nga afor, por unë dua të bëj një pyetje dhe kërkoj përgjigjen tënde të sinqertë. Ju jeni njohur me 15 vjeçarin me Ornela Mangjari, keni pasur komunikime njëra tjetrën. Sa të kërkoj, ma digjo pyetjen. A ju besoj dhe i sa të ka të rëguar që unë jam larguar nga shtëpia, se nëna më ka kapur një situatë, nuk e di është e vërtet apo jo pak rëndësi ka. Unë besoj që ajo të ka treguar dhe detaje të tjera. Na ndihmo çfarë të ka treguar. Më ka thënë kështu, kam thënë po çka ke kënaqë që kena qenë në prokurë. Më ka thënë, shuk, sepse familja më ka thënë, "Don kam dhënë nga shtëpia." Më ka thënë, "Më kanë ikur për durrës." Po. Janë kthyer nga dursi, apo nuk kanë ikur gjithë rrugës, nuk kujtohet mirë. Më kanë thënë në shtëpi me qenin në ujë. Me një kushëri, një goci kishte thënë me një kushi, unë më ka thënë me komshiu. Dhe në atë moment unë kam ikur nga shtëpia, më ka thënë. A ju ka ikur nga shtëpia, por a e pyetët ju se ku jeton të ajo sot? Ishte me një flokëzez. Me një vajzë flokëzez. Në shtëpi më tha, po nuk më tha se ku se ima. Në përshtypjen tuaj, në ato pak biseda që keni bërë, jeton në Astir, kanë marrë një shtëpi me qira, jeton me një vajzë tjetër, po, domun... Po, ma ato momente që s'ka se me që nuk e kam pa, me thonë drejtën, që më trekot. Jo, çfarë ju ka treguar? Atë duam të di vetë. Nuk jam, s'm ka thënë asgjë gjë më shumë thjesht që të mi vajs, nuk kam bosh shumë bisedë me të. Por ne kërkojmë prej teje që në momentin që ti do ta takosh, qoftë mund të qelloj sot në darkë ta shikosh. Jo, jo, për të takuar vi, unë shkoj me gjë mund, unë më rreth atë shoqën shkoj me kapën të shihmoj. Sa të marrim punë tek spitali të shihmoj. Po është nga ora 6 deri në orën 11 është aty. Unë ja thash të mami dhe. Po ku aty? A është në një dyqan që punon, domthonë? Jo, më ka thonë, çka ka ke? Kush se më thoi ti kush është është nga rreti? Dhe ke klap shqipunja, si kush të hytë një hyre palatë. Po të bëj një vajzë 15 vjeqare, nga një semafor në një semafor, dhe të qëndroj me orë të tëra. Po shem tu, që ka pa të hytë një hyre palatë, nuk ti më shumë në zemë, se nuk kam qëmë në zemë. A që vëdëzoj për prostitucion, për punoj se seksi, që të shoni ju, apo shpëndal në narkotike ende?
Sepse një 15 vjeçare të rri me orë të tëra duke përshkuar të njëjtën rrugë nga një semafor në një semafor, kjo nuk është normale. O ka probleme me shëndetin mendor, o kryen këto punë. Nuk e kam parë, e ka parë një shoqja ime dhe është tepër sigurt. Nga ora 6 më thotë deri në orën 11 tek aty. E qartë. Nuk ta zgjesh më sa, nuk di se çfarë më thon më tepër. Ne do mbetemi bashkë në kontakt, ne do flasim edhe pas kujtave bashkë, unë të falenderoj. Po, s'ka që po deshit vjetë aty, mos i po, do ishte shumë mirë, do ishte shumë mirë nëse do vje edhe në ambientet. Po, mund të vish në ambientet e Report TV dhe të flasim nga afër. Pa tjetër, unë do jem deri vonë sot në zyrat e Pagjurmit. Të falenderoj. Po, pa mërat, po, një thash më mitë vetë shkojt një gjiro, në dhe hajtë do hikim bashkë, një thash edhe këtis. Hajtë, dhe të marru, hikim bashkë. Mos japim më të tjera detaje, i qëfar dishoni vetë, mund të shfridzojt kjo vajzë? Jo, vetëm po boni vetë. Ne budalik se shonë se kush nuk ka, se ma qëna nuk e kam pa, që është realiteti. Ajo vetëm një gjopë, po se deshtë vetë një gjopë, s'ka shonë se të bojë. Në kuptoj që thënë. Jo, unë të kuptoj, për është vetëm 15 vjeqë dhe mund të mashtroj dhe të bjerë pre. Ja, se mërë se po vjonë atë për një. Mirë, dakor, takoj me pas një ore, më vishë. Do të mërë në telefon së më vishë. Pa tjetër, pa tjetër, të falenderoj. Ndërkohë që dohet gazetarit Vlad Durishti t'i japi dhe koordinata atë sekundë dhe të Report TV vajzës që sa po fola. Ndërkohë, Liljana, e kuptoj që je shumë e shqetësuar, ti je munduar t'i gjesh gjithë shoqet vajzës për të pasur komunikim me ta, për të mësuar të vërtetën. Por ajo që ne po kuptojmë është që vajza ndodhet në Tiranë, na kanë thënë edhe vendet, rrugët që ajo përshkron. Ne do bëjmë kërkime. Unë uroj dhe shpresoj që të ndiqemi nga policia në këto momente. Ti je e para që duhet të reagojë dhe ne të dytët nga pas. Ndërkohë që regjia vazhdimisht i ka dhënë fotot e Ornela Mangjari dhe unë jam e sigurt që nëse Ornela nuk është duke na ndjekur në këtë transmetim live, ai do njoftohet patjetër nga njerëzit me të cilët jeton që nëna e saj ka ardhur në një studio televizive dhe po kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ju bëj thirrje të dashur miq. Kush e një Ornela Mangjarin, këtë 15 vjeçare nga Mamurasi, është i lutur të lidhet më njëherë me studion e emisionit Pa Gjurmë, pasi kjo 15 vjeçare ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 22 janarit dhe nuk dihet se ku mund të ketë përfunduar. Nëna nuk ja ka dëgjuar zërin, vetëm se përpara disa jave që bie 25 maj, më ndihmoi Liljana, ka marrë një mesazh nga vajza e saj, e cila i ka deklaruar se ndodhi në Durrës dhe mos ta bënte të madhe, mos ta kërkonte. Ndërkohë që zëri nuk ja ka dëgjuar, por mikesha të saj, mikesha që i kishim dhe në lidhje telefonike vajza që e njinin, na kanë deklaruar që pikërisht Ornela Mangjari shoqërohet me një vajzë të rritur me flokë të zeza dhe jeton në zonën e Astirit, por frekuenton zonën të Sheshi Wilson. Sheshi Wilson pikërisht një klub nate që ndodhet aty. Liljana, unë dua të pyes për marrëdhënien që ti ke pasur me vajzën, sepse nuk shumë të mirë e kam pasur. U themi shumë të mira, si do ta kuptojmë se nuk është era e parë që vajza juaj ka është larguar. Dhe unë jam e sigurt që ti ke dashur më të mirën për vajzën, por ti e ke ditur që vajza shfrytëzoi dhe mund të përdorej dhe ishte shpërndarse lëndëve narkotike. Jo, se kam ditë, mas i ka hiko ditë, se kam ditë. Nuk e ke ditur. Nuk kam ditë asnjëherë. Po kur është larguar herë të tjera nga shtëpia? Më një herë tjetër se qellaj, domethënë, po për këtë punë kanë përdar. Jo, kur u largua, pra sa kohë? Po, pra 8 muajsh. Pra 8 muaj, sa ditë qëndroi jashtë shtëpisë? 4 ditë, 4 ditë. 4 ditë? Po. Po kur erdhi në shtëpi? Erdhi vetë apo e gjeti policia? E gjeti policia. E gjeti policia, po, ku e gjeti? Në fushkry, po më thoshtë më nuk e di, s'moj mena si gjallë, nuk flisë të gosa si gjallë. Po me këtë grupet ka qenë. Po në fushkry. Vajza ku erdhi ishte e vetëdijshëm, si ishte gjendja e saj? Po po jo mirë, mirë ishte, shumë mirë ishte. Po çfarë të tregoj, ku kishte qëndruar 4 ditë? Me këtë gocat. Atër të kur kanë marrë vesi, i kemi kërcnu këtë grejtën në telefon, e lëshoj kjerë, e kështë rrafesh të lëshu, kështë fletin atë për jashtë, dhe kështë pas të. Shumë e rëndë. Kjo goca, po. Kjo vajzë, si e ka emrin? Po, Gerta. Gerta, si e ka mbi emrin? Nuk ja di. Sa vjeqësh? Guci më duket. Të 24-25. 24 vjeqë, Gerta, Guci? Po, më duket. Nga Kruja. E ka dhunuar vajzën tuaj? Po, pse, më kërcnën doja jetë në telefon. Dhe më pas e kanë të lënë të lirë. Po, atë ka... Po mirë, policia, ka marrë ndonjë mas ndaj kësaj vajze? Nuk e di. Kemi folë, dhe ma një kam thonë, si që për flasë më t'i kam thonë e policisë. Edhe, kaq, nuk e di. Me thonë drejt ka fundi. Se ti thuaj, një vajzë me imin Greta Koçi e pas kam bjemi. Po, Guci. Koçi. Jo Guci. Guci? Guci, po. Sepse Koçi, ma nisin gazetarët e mi nga investigimet që kanë bërë, Koçi. I bie Gerta Koçi, por ju thoni Guci, nga Kruja e cila e ka mbajtur peng vajzën tuaj, kur ka është larguar nga shtëpia 8 muaj më përpara, 4 ditë në banesën e saj, dhe e ka rraur dhe e ka lënë të lirë. Dhe policia pa tjetë që duke të marrë masa, se
Nuk e di pra... Po vajza juaj çfarë ka deklaruar në polici? Se besoj aty ka qenë edhe i pranishëm dhe psikologu, se kemi të bëjmë me një të mitur, një të mitur që largohet nga shtëpia. Po, ka qenë psikologe. Po, patjetër që do ketë pasur psikolog, po. Foshte... Nuk e di që më kanë dhënë me pika, që nuk fliste Odeta, nuk fliste as e fjallë. Nuk dështë që ta pysë ma, nuk dështë që ti shkote në përmenë ma farë. A keni një numër të vajzës me emin Greta? Jo, veshën që kena posën në Instagram me ta. Vetëm në përmjet Instagramit. Vajza ka qenë dhunuar, ka patur shënja dhune? Jo, s'ka pas. Por kush të regoju që është dhunuar? Gocë o fliste vejtë. Por qëfar të tha vajza? Më kanë majtë me zërë, më më qistin me shqit me paketat vogla. Ka që asë gjotë tjetër, më shumë. Po, qeset vogla. Droge. Pra vajza e ka pranuar këtë gjë. Po. Që është mbajtur me dhunë. Po. Se janë deklarata shumë të rënda këto që po japim Liljana dhe ndiqemi nga institucione dhe jam i sigur që policia do reagoj, se kemi bërë publik dhe emra konkret të këtyre femrave, nëse këto verifikohen, duhen të arrestohen, Liljana. Kanë qenë, këta shë janë arrestu maja nuk e ditë. Jo, nëse do ishin arrestuar, do ishin pasekurave. Ti më thuaj që bajza me emin... Po, ashtu më kanë të zhenë ka gjithë. Nuk është pasekurave se ti ke folur me të. Para se... Masi nodhin gjëra, ti Odeta unë heca mas gocës, të kërku gocën e përfëshkry për ditë. Disa hasan këtë Gretën unë. Po, ti i ke zbuluar vetë, ti di që vajzën për të kuptuar këtë takon të ajo. Po. Po, e qartë dhe ke zbulove që vajzë ajo e takosh me një vajzë tjetër me emin Greta. Po. Atëra i ku për këty në grupë tjetër, ku du në grupë mas grupë, nuk e di ma gjatë. Për herë në parë, më tha, më për këtë më kanë përdoar. E më kanë dhanë me pi, nuk e disha se ku jam. Një natë ka fletë në shri, dhe më thanë. Ku kështë e fletë një vajzë? Në shri. Për jashtë ka fletë gjithë natën. Atje kanë ka policia atëherë. E ka gjithu për jashtë? Herë në parë, po, për atë botë fjallë. Për atë të muajtë, për një vitë të sa. Për është larguar, dhe ka qenë më e vogël. Ka qenë 14 vjeqë. Dhe vajza kur t'ka ardhë në shtëpi, gjendja e saj normal që nuk ka qenë e mirë, ka të rguar që i kanë dhëmë për të pirë. Për të pirë që dyshojt lënë narkotike. Dhe kanë detyruar të shpërndaj qese të vogla. Të gjimnazi. Në gjimnazin e kujtë, Fushkrujës. Kjo është e të mershme. Po mirë, mësuesit e vajzës, që mungon të morë të tëra në mësim, a nuk ju telefonon juve të tregoni? Po, ma që... Si ti ndoshta ke që në punë dhe nuk e kontroluar dot, por vajza në shkollë ka një mësus kujdestare, ka një psikologi shkollës. Ka shku regullisht, ka qenë kredëmën, ka bërë shumë mirë. Shkollën e frekuenton të? Po, kote fundi, si kur më këtë i përgjigje jetë mirë, nuk bëta si punë, nuk osilë të mirë me këto dy tjertë, komplet ndryshe. Por ti kur u hasë dhe e kuptove që diçka pëndryshon dhe të vajza dhe mbi të gjitha, kura ishte larguar njëherë e dashur Liljana dhe të ta kështë pohuar me gojnë e saj, që e kështë shfrytëzuar të shpërndan të lënë narkotike, ndoshta ajo e bënte në mënyrë të vullnetshme, për mos harojmë ishte vetëm 14 vjeqë, dhe dhe njërës përfundojnë pasekurave që e kanë mbajtur këtë vajzë. Ti nuk more një mas se ndodhi prapë, hera e dytë që është larguar. Pra ndaj të pyta si ke pasur mardhënjet, a i ke qëndruar afër vajzës, a ke rëkuar ndimën e psikologu të shkollës? Po jam mundu, jam mundu, po mu më thënë që do të vje psikologu të shkolla, po s'ka shkua si herë. Psikologu asnjë nuk ka shkuar. Ma për kjo kishte një moshë që do shke shoqëri shumë. Unë isha gjatë shumë kohës në punë, shke e natën, vje e natën. Po me babajnë si ka pasur mardhënjet? Jo mirë, ja të shumë i urta, shumë njëri mirë. Por vajzëja më deklaroj që i kishte thënë që... Ate janë të sejume. Nuk janë të vërteta. Nuk kanë dodhur që ti... Ja, bileherën e parë, kërë i ku më thotë, afrimi thotë që le ma mu. Dhe ishte shumë fëmi marë, shumë fëmi mirë. Edhe hajtë. Kushtë të thatë të... Burri. Le ma mu, ndurë më smalu i gocën. Se përherën e parë, nënë isha shumë, isha më lafë shumë da. Po jo e fala. Edhe këtë rallë e falë ma është për mu. Sa është fëmi, nuk e di që atë bërë. Shësh një ma që të në këtë rumë. Êshtë vetëm fëmi. Unë e dashur Liljana para dy ditëve kam takuar dhe në nëntuaj. Po. Ka qenë gjyshja ajo që ka për denoncimin e para. Ajo ka shku për ditë, nësë tërë për ditë, se dinë se që kam vujtë me rrejtë. Ka qenë shumë fëmi mirë. Nuk e di që në të. E këritu me shumë sakrifica. Me shumë. Shumë. Ka qenë shumë fëmi marë, shumë fëmi mirë. Nuk e di që në të. Por ndoshta, nuk da bëni vetën fajtore, shumë, si kam një gati, se besoj që ke bërë më të mirën për të arritur, por ndoshta ndonjëherë ne prindit nuk e kuptojmë që orët e tepruara në punë në ndajnë nga fëmijët dhe nuk kemi pranë tyre në momentet e vështira. Ndoshta kjo gjë ka ndodhur edhe me ju. Ajo ka ndodhur, e kuptojnë sa dhënë, po. Ka deshtë të rishafër 24 orë për punë.
U dash këtë punoj. Ndoshta nuk na ndjek, e theksoj live, por do njoftohet, a do hyj në kanalin tonë YouTube dhe do i dëgjoj. Çfarë do i thuash vajzës? Mami, do shoh. E dina ja sa e duan. A do kam fal për çdo gjë, sa është fëmijë, beta, nuk e di çka ka bërë, nuk e di çfarë të bëj. Ku diu çka ka hecë ajo të ngjat kohë vetëm babu. E ka qenë shumë fëmijë marë. Edhe kjo e ka delë shumë, nuk flasën, asë shumë, asë goca. Me të ndrejt nuk e kanë kërku, shëqër. Me këtë gocën e ka diskutu, unë nuk ne mamur asë ma. Po levizi mami këtej po, unë për këtë bëjsh dhe gja. E kam pas si motër. Për me ti ma gjatë. Edhe ashtë Ronela nëse i edhe gjove në nënën. Merë guzimin, ti bjesh telefoni dhe ta telefonosh. Të kthesh në familje, i e vogël, ndoshta ke gabuar, nëna është e gatshme të ndrojë dhe banesën, mos jetoj më në Mamuras, aty ku ti nuk dëshiron më të jetosh, ku mund të vini dhe të zhvendoseni edhe në kryeqytet. Është e gatshme familja jote ta bëj këtë, ndaj reagoj, por uroj dhe shpresoj që të ndodhi sa më shpejt kjo gjë. Falenderoj Liliana, do mbetemi bashkë në kontakt, sepse padyshim ne më pas mund të pres vajzën, e cila më tha për një orë do jem në ambientet e Report TV, shoqen e Ornelës, po padyshim ne do lidhemi edhe me policinë për të vazhduar verifikimin dhe për të gjetur një vendodhje të vajzës tuaj. Inshallah, Deta, inshallah. Të falenderoj. Faleminderit edhe juve. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurisë, do sillim historinë e Lindita Nelkut, një 45 vjeçare, e cila ka qenë përpara dy sezoneve në studion e emisionit Pa Gjurmë, e cila kërkonte nënën e saj biologjike dhe ajo e gjeti, por fatkeqësisht nëna biologjike ishte larguar nga kjo jetë, por mësoi se kush ishte familja e saj, ku njohë dy motrat dhe vllajin. Lindita Nelku ndodhet me mua në studio. Do thonë njerëzit pse ka ardhur Lindita, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Nuk e di, do na tregosh momentet e bukura pas emisionit ku ti arritje të gjeje nënën tënde, familjen tënde biologjike, se fatkeqësisht nëna nuk mundet dot të takoje, por e pe imazhin e saj nëpërmjet fotove. Po, jam shumë e lumtur edhe falenderoj stafin, gjithë juve si keni bën një punë shumë. Ku ti ëndrrat e njerëzve. Do të kur gjitha emocionet që ke përjetuar në momentin kur je takuar me vllajin, me motrat. Por më lejo që dhe unë ta shijoj, të rikujtojmë çfarë ndodhi përpara dy sezoneve, kur je lidhur me studion e emisionit Pa Gjurmë, kur unë të përsolla lajmin që i gjetëm rrënjët biologjike. Rikujtojmë edhe një herë historinë dhe rikthehemi. Pasia besu historinë e jetës e misionit Pa Gjurmë, Lindita Nelku gjen 24 vite pas familjen e saj biologjike. Pasi kjo histori u bë publike, një telefonate papritur i kërkonte nëse donte të njihte familjen e saj biologjike dhe ishte pikrisht njëra nga motrat. Një nën e la në Befotrov dhe një tjetër e Birsoi në moshën 6 vjeçare. Sot pas kaq vitesh mëson për herë të parë emrin e nënës biologjike, Sultane Eliazi, por pa patur fatin për ta takuar, pasi ajo është ndarë nga jeta 5 vite më parë. Pa Gjurmi mundsoi komunikimin me Skype me motrën e saj më të madhe që jeton në Itali. Sa do ta njohësh nënën edhe motrën, pa tash të po luj. Edhe i qova i mesazh o deta e kam këtu, po. Tash më sfuni me ndjenjat e njerëzve, të lutëm, tash se unë jam, më duke si andër o tjo deta. Shumë krenare, shumë e lumë të në deta. Edhe ne jemi të gëzuar, edhe ne jemi të gëzuar Lindita që më në fund arrite të zbulosh rrënjët e tua biologjike. Tashunëm, që foto, i tash kësaj me mesazhe, se nuk po më përson të më imaginoj, më jo deta, si thuti kur lind një fmi, një nan, ashtu ashtu. Më tërgo batutën që i the motrës në momentin që të tha jemi me origjinë nga Gjakova e Kosovës, qëfar i the? O, ta shumë po planin për qenë kankë, muzikë, kjo Kosovë, po strave, së unë këtës për kankë, kjo Kosovë. Të dyja motrat nuk i përmbajtën do të lotët, ndërsa Dashamirja tregoi live edhe foton e nënës së tyre, e cila nuk jeton më. Kur fola sa e kam pa, thash unë jam ty pa sultanin, jam ty pa nanin. Me gjeste, me gjanë, kësho e madhe, se edhe nana ka kënë alamet grujet. Keni shkuar e keni takuar motro në Befotrov? Pa, kam shku e kam taku, e kam marrë në kraj, e kam puth, më ka rok. E në drejtore isha më tha, po deshte me e marrë, tha merë, ma unë isha e vogël atje për vedi. Zonja Sultane? Edhe unë. Edhe ju, që keni dalë së bashku me nënën, që është dhe nëna biologjike e Linditës. Pa, pa, pa. Batuta në studio pas emocioneve të përjetuara, Lindita ka edhe një kërkesë për babain biologjik.
Odeta? Po, po Lindita. Po nuk kena marru se do shta kam edhe me babë nga ana babë. Po, unë ta bëra pyetjen live. Do vazhdo shkërkimet me babaj, më the po, dhe ne do vazhdoj misionin. Ironia e fatit i pati dërguar në një tjetër shtet dy motrat dhe nënën, por pa mundur kur të kishin një adresim për vendodhjen e tyre. Lindita ka humbur nga kjo jetë edhe nënën birësuese, ndërsa nëna biologjike nuk jeton që prej 5 vitesh. Fale misionit pa gjurm, a ju arriti të gjej edhe të lidh komunikimin me motrat e saj. Ja, e Lindita Nelku, dashurmiq, 45 vjeçaria, e cila erdhi në jetë në vitin 1975, ajo u la nga nëna e saj biologjike në Befotrof, më pas kaloi në shtëpinë e fëmijës në Shkodër dhe në moshën 6 vjeçare, ajo u birësua nga Vashe Nelku, nga fushkuqja e Laçit. Po, sakt. Sakt. Edhe të shqipo t'i them prezent, o Teta, është më mirë, edhe pse kemi folë bashkë me Skype krejtë, është andër që o realizua dhe unë jam shumë e lumtur, vërtet, se unë isha jetime deri pak. Ti ke pasur familje, nëna nuk të ka munguar, ajo birësus janë. Nëna birësus është për mua është gjithka, ngele këto, po, 14 vjeta, është këta, bojnë 14 me një shtator të qi, edhe unë jam shumë krenare për atë, nuk e haroj sa tjetë jetë, edhe po du, së më lezim e të haroj. Sa jo të rriti? Sepse ajo... Asaj këtë rriti për e të parë nënë? Ajo, nënë, gjitha baba, gjitha i ka bo, gjitha pjesë, ajo i ka majtë. Edhe probleme, gjitha me mu, rritjen, shkollën, gjitha. E da shumë Lindita, falë Zotit, ti e mësove kush është familja juaj nga ana e nënës. Po. Për babajnë biologjik e ndi nuk djetë. Ja, asgjë. Pikë pyti. Ngele të ende pikëfyëti, ashtu si gjithë të vendosur në regjistrin tuaj në shtëpinë fëmijës Shkodër, aty ku jetove vitet e para. Ashtu vazhdo në tjetë edhe sot, pikëfyëti e emri babajt biologjik. Nuk e di nëse je e interesuar të gjesh dhe babajnë biologjik, do shta do kesh motra dhe vlezër të tjerë nga babajt. Nuk i di e të dhe të pëse jo, unë sa më shumë dish nuk ke kesh, e sa më shumë kesh, është më mirë është, dhe të drejt ke. Është fjallë me venë edhe unë kam qefë se jo, po është si djetë, unë ku di unë a ka qenë buri vjetër, a jo, a mbajtë se kushtet atyre ka qenë shumë ndryshë, dhe ta me sotë. Shë që mami im me kanë dhënë, bukë, da, ja, bukë, ku di unë, ato thonë kjetër ndryshë. Po të më tërkohë, qëfar mësove nga njerëzit e në nësku i takove? E, i takove, është kove dhe të... Të ku pak momentin e o, që themo, dhe ta mu duke të si andër, po vinë të fushkuqe, me më taku me gjithë nëse me djallë, që ka dhe i qënë dhe vogë, la këta 2 vjeqë. E të shirë bënë 4, që i qërë se ka 2 vjeqë që jemi prezentu edhe krejtë, familjarisht të knajzi nga janë, dhe ta bënë nga janë. Oshë edhe emocion, më shumë, se edhe të shi, si jam studia, është më shumë emocion kërshet, se unë jam rritë edhe me te, se kam ditë, o dita, është shumë e të mërshme. Si e rritur me, keni qënë shumë afrë me njëri tjetëri? Po, moj, kena pas shku edhe familjarisht, ku është rritë vlajim, dakord, jashtë ma, se mami im me atë grunë që ka rritë vlajim. E të mërshme. Pra, nëna juaj, Birsuse, e ka ditur që ti... Rënjit biologjike i kishe pikrish nga e familje, se për i rënjit të fatit i rritu shumë afër vlajt. Ja, s'ka ditë, asë një që. Mami im shim ka rritë. Po, ja. Nuk e ka ditur. Nuk e ka ditë, se me kanë së vëdhote a do përbuar. I heri kam thënë edhe ma ka thënë në vëqë i heri shkreta, se s'ka ditë gjasët kishte ditë o dita, nuk më kishte fatë. Qarë është jetë ata me nështë? Pa, më të spytë. Se po më tërgoj që nëna, bishu se ka dashur të të martoj me kë? Me kujtimin, dhajnë tim. Dhajnë tëndë biologjikë? Po, se ishte punëtor, është quni mirë, vitë të saherë të një, punën të tokë. Ti e rritu me kujtimin e i farë mënyre? Ja, ja, a i ka pas familjen e vetë, po vitë të saherë e salutot të mamitim. Po, ti e rritu me kuptimi që e ke takuar, e ke njohur kërë që në vogël. Po. Dhe nuk e ke ditu që a ishtë vlajnë sepse kur më tha mami, a do e marrish për burë, isha në gjimnazë. I thash, mos tani që i ma, thash, se unë jam jetima, i është jetim si unë, thash.
Qa mësove ti për nënën tënde biologjike? Që sa fëmijë ka sjellë ajo në jetë? E ndjera se ka sjell 5. 5 fëmijë. Po, një ka vdekë, 4 jemi gjallë. Që jemi gjallë, po. Dy janë rritur në jetë timore. Ajo nuk ka mundur dot ti rrisi. Jo, deta në jetë timore veçon jam rrit. Vetëm ty të ka lënë në jetë timore. Se e madhja, motra madhe që kemi fol për herë të parë. Po. Dashamirja, edhe e përshëndes. Nëse na ndjek edhe unë e përshëndes. Shumë e amin, edhe më tha mu, tha Lindit, tha, unë tha jam rrit me babin, tha, 7 mujsh e mrapa, unë kam hikë të babi im. Edhe shumë mirë, më më bjerë mirë, nuk ka nejtë me asme nanën, asme asni. Ka e kështë e drua me babajnë e sajtë? Po se e kanë martu prapa, kupton nanën tonë. Edhe kështë që e shketa ka hikë. Po vlajnë? Kurse motra dytë, motra dytë e ka rritezja. Vini nga martesa e njëjtë me motrën tjetër? Apo me një martesë jo, tjetër? Jo, me një martesë tjetër. Të katërt ju fëmijë keni ardhur nga martesa të ndryshme. Po, ndeta. Patkesisht. Patkesisht, keni ardhur nga martesa të ndryshme. Jo, dy fëmijë dashamirja me një fëmijë me çun si ka vdek nën stonë, se më kanë. Nga një martesë, kupton? Nga një martesë me një burr. Kurse ne tre tjerë... Vini nga martesa të ndryshme. Nga ndryshme. Minita, bashkëshorti djali si e pritën? Bashkëshorti ju e shtetas italian, ti e martuar në Italijet. Po, ka 8 vjetë, po kam 27 vite në Gjenova unë, edhe jam shumë e lumëtër, e kam jetë e time. Mirë që jenë mirë sot. Jam shumë mirë, odeta, edhe lumëtër. Edhe pas krave të gjitha. Pa. Edhe unë... Ja këtë prezentuar bashkëshortit. Po, me vajnë, e kam prunë Shqipëri, në gusht që kaloi, po bani vit në gusht të shi, i prezentova vlajnë motrat gjithë, dajen, që kam shkoder, ma se të daj shi ose janë atje në... Por ti ke takuar edhe vlajnë e nënës, po, dajen, a i më ka pa më unë jam e sigurt, a i të ka parë në emision. Po, dhe një ombë besën e ti. Dhe ka marrë direkt motrat. Ka marrë direkt. Po. Por, Lilita, daja besoj e di me kë ka qenë motra e ti. Është duke më pa, daja të shi, unë e përshëndes. Edhe unë i përshëndes gjithë familjarët e tu. Por jam e sigur që daja e di për motrën, se me kë ka qenë martuar, kush ka qenë... Jo, më ka thonë, bu. Nuk të ka të reguar. Sepse ka pas nanën, mama, deri... Deri vonë. Deri vonë, a kuptanë. Edhe kur më kanë dhënë mu, si mami ka hikë, shketa me mu me më barë kajshë. I ka qenë mami, ka artë të nona vetë, e ka mëjtë nona vetë, dhe se kam lindu në shpitë në Shkoder, imaginoje. Kër i ka vdek nana në atë periullu, në kam qenë asë i mushe jo, të jo dita. Edhe ja kanë majtë atë e, se s'ka qenë gjeni, edhe me kokën, me gjitha to disfata. Kur asë i familjar, i tyre vlaj, njerës të nënës duke din se kush mund t'jetë babaj juaj biologjikë me... Ma, në kjerë pikë pyti kjo dita, po i shala dhe një gjojnë edhe... Të mundohet të mësën të vërtetë, anodeta. E kas vetëm për të gjetur edhe babajnë biologjikë. Për të ditë kush është babajnë? Po pëse jo, majo, deta? Pëse jo? Pëse mos të di? Unë kam linë nga dy prinder, jo një. E vërtetë? Janë dy. Kështë që dy njëna dorë la tjetër, të dy e lajmë ftyren, e la jeti për para. Nëse ky person në ndjekë? Po. A nështë është gjallë, nështë është gjallë, nështë ka... Nuk dimazja. Nëjë fëmija, nëjë gjo. Nuk dimazja. Nëse është të jetë, mund të jetë larguar, mund të këtë lënë fëmi, familjar pa tjetër që do ketë. Dikush e di këtë histori dhe është duke në ndjekur. O, dita, unë... Po, kush mesajë që do përcili për familjen e babajt? Po, mesajë është se... Po, pa prish punë atyre edhe, nështë asë dhënë të adina, koptane, krejtë, po, se jo më ti takoj, ti përqafoj, të me tërgujnë saksisht si ka qenë ajo për ju dhe mamës ti, me pëse unë da, pëse hiku me mua, këshu. Ti të mësosh të vërtetën. Vërtet? Shpër kanë dohëtë në ato vite? Nuk besoj. Edhe unë dhe i bëjë mesaj gjithë atyre që përna ndjekin në këto momente, që e din historinë tuaj, Lindita, që e njojnë babajnë tuaj biologjikë, të reagojnë dhe të lidhen me studion e emisionit pa gjurëm, unë vazhdimisht t'i japë kontakte tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular, që ndodhe poshtë ekranit tuaj të dashurmiq. Dashur Lindita, nuk duat të të mbaj gjatë, e kuptoj që ke shumë emocione. Ti do dhëtër sërish drejt Italisë, ka ardhë për pushime në Shqipëri? Po, dhjetë. Për takuar njerëzit e tu, familjen tënde. Lajnë, dajnë së mujta
akoma të... Po ashtu do e takoj me qef. Ne po, do bëjmë të pamundrën. Edhe pse po shkojmë drejt fundit të sezonit, ne do bëjmë të pamundrën të nisim verifikimet po. Për të realizuar ty dëshirën, ashtu siç bëm me nënën. U ju më keni realizu 90% me thënë drejtën, po të shingelet për pyte dhe ajo, s'ka probleme. Edhe babaj. Se mund di më shumë, o dhe ta, a kupton? Edhe nga nëna ime mund t'i këtë thënë ati në confidence, gjonë, a kupton? Që unë si di akoma ngelin për pyte, kurse një më thotë këshu, një këshu, këshu. Por ende nuk dihet e vërteta. Por unë jam shumë e lumtur. Ti erdhe nga Italia dhe na morën në telefon, erdhe në studio. Ju takoj edhe juve si staf. Dhe më vjen mirë që erdhe të na takoj edhe ne. Ndihem mirë, ndihem vërtet e vlerësuar. Personazhi që kanë qenë në këtë studio, ta them sinqerisht. Vinë dhe më takojnë sa herë që vinë në Shqipëri. Sinqerisht ndihem mirë për këtë gjë. Sik pa të takuar asnjëherë. Dhe unë të falenderoj që e bëre këtë gjë. Ndave me ne emocionet, na tregove disa detaje, tashmë do nisim dhe ne kërkimet tona dhe uroj t'i arrim. Të falenderoj. Po arriti mirë, po se s'gjallë ose s'bëhet kush i A kupton, zbani pas për para, s'ka problem më dita, unë jam shumë e realizume me të drejtën. Jam shumë e lumtur. Unë e them publikisht, jam më së realizume në shumë gjana, u deta. Dhe më vjen mirë. Sepse ti jesh jetime, e të rish e vetme me një fëmijë, e nda me dy herë, a kupton, e ke pasush, nuk është e letë, u deta. Zotin kalon mend, që të njof, e të hecë për para, juve si staf që në keni bo këtë lorat male, sepse du të them, u deta. Edhe du të adin gjithë, sepse është e vërtet kjo. Kjo që e boni ju me zemër. Të falenderoj, vërtet e bëjmë me zemër të hapur. E boni me zemër dhe... Gjithka që ne vendosim... Nuk e bojnë gjithë, të deta po është gjo shumë e bukur për njerëzit që i kanë të umbur e kretë. E unë një uroj gjithë, marë... Unë ndihem vërtet mirë dhe të falenderoj si që rishtë, ne do mbetemi bashkë në kontakt, unë të falenderoj që të pata në studin e emisionit Bajgjurëm. Falenderoj. Falenderoj, Odeta. Falenderoj, Lidit. Një uroj të mirë njetë. Si që rishtë të falenderoj. Pa përjashtim. Mirë të dashur miqë, për para disa ditve në studion time ka qënë njëftuar një zotri me emrin Besnik Gega, i cili ishte nga Lezhë, rrëfeu historinë e jetës së tij, divorcin që kishte me bashkëshorten, bashkëshorten e tij, por ai tregoi që kishte humbur çdo lloj kontakti me dy fëmijët të cilëve u shëdhon prokurën që nëna tutullonte drejt Italisë, por ajo iku dhe nuk u kthye më dhe ky baba kështu ka humbur çdo lloj kontakti me dy djemt. Bëj fjalë për Besnik Gekën, dashur miq, ish bashkëshorte e tij ka reaguar dhe kërkon të jetë pjesë e studios së emisionit Pa Gjurmë. Ne do ndjekim një material momentin që Besnik Gega, ky 48 vjeçar nga Lezhë ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe rikthehemi pasi do të jem me Gjyste Pjetrin, ish bashkëshorten e tij. Një baba në kërkim të fëmijëve të tij. Besnik Gega vjen në emisionin Pa Gjurmë për të rrëfyer jetën plot vuajtje dhe sakrifica, si dhe për të kërkuar ndihmë me shpresën se do mund të rilidh kontaktet me dy djemtë e tij adoleshent. 48 vjeçari nga Lezhë nuk ishte ata që prej vitit 2018, kur ai dha prokurën që ata të udhëtonin jashtë shtetit me nënën e tyre. Sot kjo familje është e ndarë, pasi Besniku dhe ish bashkëshortja e tij u divorcuan në vitin 2015, duke i dhënë fund martesës 13 vjeçare. Ndërkohë që prindrit ende nuk ishin ndarë, dy djemt së bashku me nënën e tyre shkojnë për të qëndruar pak ditë në banesën e prindërve të kësaj të fundit në Lezhë, por nuk u kthyen më. Besniku niset për të takuar fëmijët e tij, por ndërsa i afroi shtëpisë së ish gruas, sheh se ajo po tentonte të hipte në një automjet me një person të panjohur. Kjo situatë shkaktoi një konflikt të madh mes palëve, ndërsa gruaja pranon se kishte lidhje me një tjetër person. Në debate sipër, gjysja telefonon vëllezrit e saj, Ndrec dhe Petrit Pjetri. Ky i fundit kërcënon me jetë me armë në dorë ish kunatin e tij Besnikun, duke e dhunuar atë dhe nipin e tij. Sipas pretendimeve të 48 vjeçarit, familjarët e ish gruas bën denoncim në polici, ndërsa u dënua me pa të drejtë me 9 muaj burg për dhunë në familje. I ka marrë prokurën për 10 ditë. Për të hikë të doja i tyre Petrit Pjetri. Ai që më ka ardhur në shtëpi edhe kam marrë dhurë dhe mbrojtjet që më ka kërcenuar në ditën e parë të si kam hynë burg, Petrit Jelle Nreca. Traltin e kam pohën duke hip makinë të SMT-a të pularia e lirës. Pas 7 viteve ju zbuluat trafim bashkëshortore? Po, edhe i thamë unë kur vjen pranë familjes, shtëpisë tonë, i thamë ku ishe me një dashnër si të mbate mu me hup të rrunë. Unë pëse të bëj 3 muaj burg për dhunë familje, i takon të bëj 5 vjetë burg, shkoj sonde në burgun.
verifikojnë tabulatet telefonike, ja u thamë, sa ish bashkëshortes, vëzëve të grusë, 200.000, si ku të rritën të kuptojnë ata. Edhe pas i la qelin, përmes një gjykimi të shkurtuar, Besniku nuk ka pasur më një jetë të qetë. A ish peshherë është provokuar nga ish bashkëshortja dhe është kërcënuar në mënyrë të vazhdueshme nga ish kurnetrit. Qifti unda në vitin 2015, ndërsa gjykata vendosi dhënien e kujdestarisë nënës. Pavarësisht të gjithave, Besniku takoje me djemt e tij deri në vitin 2018, kur ata i kërkuan të Hadit një prokur për të kaluar jashtë territorit shqiptar. Që nga ai moment, pas shkeljes së afatit të prokurës, ata jetojnë me nënën në Torino të Italisë, ndërsa kanë ndërprer kontaktet me babain e tyre, i cili jeton në Shqipëri. Kjo është historia e Besnik Gegës, dashumiq, nga ky materiali dëgjuat intervistën e 48-vjeçarit nga Lezhë, i cili akuzon ish bashkëshorten e tij, zonjën Gjyste Pietri, pasi kjo e fundit ka marrë fëmijët, është larguar dhe ky baba ka humbur përfundimisht kontaktet me dy fëmijët e tij. Zonja Gjyste Pietri është lidhur menjëherë me studion e emisionit Pagjum sapo ka parë emisioni dhe do ta kem në një lidhje live nga Italia dhe e përshëndes. Zonja Gjyste, përshëndetje nga Tirana. Besoj që e ke parë të plotë emisionin në momentin që ish bashkëshorti juaj ka qenë në këtë studio. Po, e kam parë, mund të them, dy ditë mbas edhe në emisioni. Edhe janë shumë gjëra që kanë ofenduar, kanë prekur, edhe pse jam tash. Kam 8 vite që nuk i kthej përgjigje. Jam munduar të baja distancën time. Zonja Gjyste, akuza e parë që ai ngriti në studion e emisionit Pagjum, pra zoti Besnik Gega, ishte që ajo ka shkëputur çdo lloj kontakti me mua për shkak që dy fëmijët të largohen nga babai i tyre. Sepse qëllimi i ardhjes së tij në studio ka qenë të rilidhë kontaktet me dy fëmijët. Po, arsyeja ishte të lidhte kontaktet me fëmijët e tij, por që në vërtetë asnjëherë nuk e pava as kërkon të fëmijët e tij. Dhe është një gënjeshtër total, është 100% gënjeshtër, se ka fol deri në dhjetor të 2021, deri në momentin që fëmijët e mi kanë marrë vesh, që më ka dënu mu. Kanë fol çdo ditë me babajnë e ti, kanë komuniku me video, kanë shkrujt me të, çdo ditë. Por, në momentin e dashur Gjyste, që ti ke kërkuar ish bashkëshorti të japi prokurën që të largosh me dy fëmijët, a i pretendon që ju do riktheheshit prapë, se nëse ti do qëndrohet për gjithmonë në Itali, ai nuk ta jep të kurrë të prokurë. Kështu është shpreu Besniku. Ai thotë, ajo u largua dhe nuk mi ktheu më fëmijët, ndaj unë detyrova të shkoja dhe të bëja një denoncim. Po, unë duhet ta nis nga fillimi. Po, patjetër. Se keni kërkuar që të jap kohën televizive dhe pa dyshim, unë të dyja palët kërkoj t'i kem në studio, ndaj e keni kohën tuaj televizive. Po, unë do të njësë nga fillimi. Ne ime matua në 2002, në 2002-shin. Po? Edhe, që në ditën e partë martesës, ai ka ushtru dhunë të mua. Dhunë fizike? Gjë që unë kam ngellë, po, dhunë fizike. Gjë që unë kam ngellë shokuar, se jam rritë një familje të madhe, jam rritë një familje qëndeqme, edhe më ka shokim, do më thënë, jetën time. Jeta vazhdoj, ashtu erdi shpejt, që unë i parë në jetë edhe unë kam vendosur ku unë kam qenë 6 mujë 7 zanë të ndaj prapë, se më rahi edhe të familja ime, të shpia familjes. Po, a keni denoncuar ndo njerë për dhunën e ushtruar? Po? Ja ta shpjegoj, se është hera e parë që unë po këthej përgjigje edhe në basi jam darë ta 8 vite me të, unë është hera parë që po i këthej përgjigje Besnikut, po i këthej përgjigje edhe publikut me që aje ka vendosur të bëjë publike. Nuk e denova, unë mendova se ashtu është jeta ime, mes dhunës, stresit, hallit, grindjeve, nuk tregoj asë në familje, se 5 vlezër, tani nuk janë për të hangër barë, është motëm do e mbrojnë. Edhe unë ka qenë në gusht 2014, kur jam këthyrë nga familja ime. Që kjo është një gënjeshtër që më ka parë në për makina, unë hypë, a kam hypë, a s'kam hypë në atë makinës, edhe unë sot nuk e di. Se a i thotë, herë, dy shohë se ka hypë, herë se s'ka hypë, herë e kam djekë, herë sa më djekë. Se po ta kisha parë unë, Besnik. Zonja Gjyste, mua do më vi shumë keqë që këtë emision ta kenë parë të dy fëmijët.
Momenti që babaj... E kam parë fëmijët e mi dhe do ta shpjegoj gjithë këtë gjë. Ju falenderoj që e pranut kërkesën time, se unë s'më ka shku mendja në jetën time që do dalë një emision televiziv. Po me që ai doli në emision publikisht, edhe unë do këthej përgjigje. Kur kam shku në shpi, nuk e kam gjetë në shpi. Ai ka arë mbase, e më ka gjetë duke gatu dreken. Edhe ka fillu me, jo po ti ke qenë medikën, mo i thëmë, ti seriosisht e ke, po ja, me kishte adja dhe këtu. Po ti seriosisht e ke, i thëmë unë, unë nuk e kisha i denë se ai do me dhënon të në dha ditë, po se kisha fare i denë. Me thotë, po thotë, se ti thotë ke hip në makinë, thotë, po këcila makinë, ti o do ma thuash mua se unë kam hip në atë makinë, kusha shkoj me ta diskutoj, po. Ose për ndryshë sotë, nuk e ka përdiha do të më. Më ka godit. Po, më ka godit dhe ka qenë dy fëmijë. Më merr dikë që më shumë, më merr dikë për fëmijët. Edhe për veten time, s'mund të them. Nuk mund të them dot se vetëm për fëmijët e për fëmijët. Edhe për veten time. Se nuk isha gabim. Edhe sikur ti isha gabim, on thuaj njeriu ti kore, ikore me lera hat se nuk je për mua. Edhe nuk drejt tu ishte të pava ose hajde më paraqit mua. Aty kam marrë vllajin tim. Sikur kam marrë telefonin, ka dalë vllai që ishte për pushime, ai jeton në Greqi. Dhe i kam thënë, unë jam shumë keq, edhe unë du që ju të vijë dikush të shtëpia ime. Vllai im nuk ka vonu as 15 minuta. Më ka anë shtëpi. Po. Edhe mund ka pa, kanë qenë, e gjithë trupi ka qenë minjolla. Për shkak të dhunës, e qartë. Për shkak të dhunës, të betohem, në gjënë më të shtretë se kam, fëmijët e mi kam qenë e gjitha nxirë. Vëllezërit e mi kanë arë shtëpi, ka qenë qunë i madhë, qunë i vogën duket se ka qenë jashtë, nuk jam e sigur se isha nga traumat, po. Duket se ka qenë jashtë në oborën e palatit. Ky ka hynë brenda, edhe ka tentuar me folë me vëllezërit e mi, vëllezërit e mi ka thënë ti do dalësh nga kjo shtëpi. Unë vëllezërve të mi kam thënë, ju nuk do veni dorën të. Vëllezërit e mi kam thënë, vetëm të dalë fjashtë. Ky ka fillu, jo, po ishte faje, jo, me ato, si gjithmonë ishte kërkote falje, prape bate një gjatë t'ilë. Më kanë marrë vëllezërin, kanë qëtë e spitali. Ati më kanë bëhë gjithë serume, më kanë bëhë gjithë ato. Edhe më kanë pytë, nga se kanë o kjo? E qartë, unë e kuptoj që ju, të kjo është shtuar dhunë fizike dhe shkaku i divorci ka qenë për shkak të dhunës. E qartë, ajo që ne duhet të diskutojmë në këto momente dhe mua më vjen shumë keqë, që shumë femra rrëfejnë në studion e emisionit Pajgjurëm, të rëgojnë për dhunën e ushtruar, që nuk e kanë denoncuar asë njerë me shpresën që partneri tyre mund të ndryshoj për hirë dhe të fëmive, për hirë të pare gjukimeve dhe kanë qëndruar me dhunusin e tyre. Dhe nëse kanë ndodhur kështu në familjen tuaj, pas ke bërë shumë mirë që ke marrë guximin dhe jendarë dhe larguar nga i person. Edhe pse, ish partneri juaj, pretendon të kundër tënë. Por, gjithë problemi është të këtë dy fëmijat, të dy fëmijat që sot jetojnë me ju, ndodhen me ju. A i ka qenë iftuar në studio dhe atë ditë ka qenë iftuar edhe Jurisja Nexhi Beqiri, e cila është irrituar shumë me ato që ka folur ish bashorti juaj dhe Nexhi i ka dhënë përgjigje. Përgjigje të cila ti i ke dëgjuar, besoj. Unë duat të cek sa gjëra se duhet një jetë, duhet disa orë program, po duhet të cek disa gjëra se i kam shumë, jam shumë erituar me vetën time, me shumë gjëra jetë. Jo, ndoshta për të orientuar dhe unë, zonja Gjyste, dy fëmijët që kanë parë emisionin, e kanë parë babajnë e tyre, sa vjeç, mi kujto dhe njerë moshat e të dy fëmijëve të tu? Po, quni madhe është 19 vjeç, Roberto, e i dyti është 16 vjeç, Marta. 16 vjeç. A duan ata të kenë kontakte me babajnë e tyre? Ja, në 2021-shin, unë marvesh që mu më kishin dënu në Shqipëri. E qartë, e kuptova. Fëmijët vendosën të umbisni kontaktet me babajnë në momenti që mësuan që a i të kishtë dënonsuar ty në polici. Po, pikrisht. Por, po të them tjetër gjë. Zënja Gjyste, po të them, momentin që fëmijët panë emisionin Pajgjurëm dhe panë babajnë e tyre, a ju bëri një thirje në fund, një thirje. Fëmijët shfar kanë vendosur sot? A duan ata të kontaktojnë me babajnë e tyre? Po, ja, përgjigjen të alidh me këtët paren që të them, se nuk mund të alidh ndryshe.
Po. Sepse kur morën vesë se mua më kishin dënu, e çdo ditë komunikonin me babën e tyre. Po. Edhe nuk i than, nuk i tha baba e tyre se un ta kam dënu mamin tët. E qartë. Ato janë gënjur. Qunat e mi kanë qanë me rishta loti, aja, të betojme, po qanin me rishta loti, të pse babi nuk nga ka të rëvukun gjatë tje? Pse t'ka denu ty, kur ty në kohë, gjithë jetën një kujdes për ne, na ke shkullu, na ke ne gjithë, mon pranë. E qartë. Ke mare, kam mare dhe rrugën e kam ngellë mes të katë rrugëve dhe tokë t'italis. E kuptoj. Kam kalu sa ke pizza. Edhe për këtë arsye, fëmijët e mi kanë bërë blok. Unë ju kam thënë, duhet të komunikoni me bandurë. Funja funja sprint, edhe ajo mungon. Ato nuk marrin vesh, nuk duan. Por kur pan emisionin, si reaguan? Kur panin emisionin, në vjetor të 2021-it janë ofenduar, nuk e di si janë bërë smitemi. Lutem, zinja gjyste, më kupto drejt. Kur panin emisionin pa gjurëm, që baba ju bëri apel, ju lutem, ju tha fëmijëve, më kontaktoni, më ka marrë malli për ju. Si reaguan fëmijët? Ju kam thënë, nuk më kam në përgjigje. Nuk pranojnë të kontaktojnë. E qartë, se unë jam e sigur që Bestiku është duke më ndjekur, por besoj zonja gjyste që nga gjitha i mision që ti ke dëgjuar, i ndjerë keqë, ma the, a keti një mesaj për ish partnerin tëndë, për ish bashkëshortin tëndë, për Bestikun, sepse jam e sigur që a i po në ndjekë, është njoftuar. Qëfar do i thuash nga kjo studio? Jo, duhet të cek edhe ca gjarë tjera, para se t'jap një mesaj, jo vetëm për Besnikun, po për gjithë femrat të veshkuj, ku të shqiptarë po, se ka tja nuk duat, se ka dhe burat që dhurohet, e qartë, vetëm femrat. Unë duhet të cek edhe një gjo, aj nuk do të meret për motrën time, aj nuk do të apremende fare motrën time. Ajo jetën me burin e vetë, ajo nuk ashtë i vërcu kur për fatin e sajtë mirë. Ajo nuk ka nevojt ma përmende motrën time. Fare. As vajtim, se vajim nuk ka ec me pistolet në gjepë së kur ka ec me fara lullë djeli. Ma ku jena ne? Ku jetojmë ne? Po si ec ka vajim me pistolet, vika të shpia ime me pistolet në gjepë. Kujton se aji se hecin me fara lullë djeli. A ka në e fi logik? Zunja, gjyste... Unë besoj që policia ka reaguar në ato kohë dhe të gjyra janë sjaruar. Por, sot qëfar dojë thua është ti, babaj të dy fëmive të tu? Unë dojë thoja, nëse donë kontakt me fëmite tuj, mundohën në tjera mënyra tja frosh. Jotë për herë duke i thënë, mami jetë është shtonë, mami jetë është shtonë. Nuk dojë a frosh, ti vë e gjithë dit i ka lërgu. E qartë. Nuk arrin do të gjo me dhunë, jo sot, pa asë motit, asë në tazme nuk arrin gjo me dhunë e me zërë. Nëse unë e kam tratu, aj do të thotë, për shemë, më zanë si shemë, do të thotë që kërqyë mërësim hiku, se dy gjoja nuk mund, nuk më vjen dakord. Nëse unë e kam tratu, edhe i kam kërku edhe divorcin, nuk vjen dy gjoja dakord. E qarë, zonja gjyste, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje, unë uroj dhe shpresoj që Besnik Gega të reagoj për mesajin që ju për solët, nëse vërtet historia është kështu, që a ju shtron dhunë psikologjike ndaj fëmive dhe flesa e rkeq për nënën e tyre, atëre do të thotë që fëmijët të largohen. Uroj që a i të reagoj, sepse është e rëndësishme që të dy fëmijët, si që të kanë ty, të kenë edhe babajin e tyre, pasi të dy jeni prindër të atyre. Po, unë vetëm uroj që të ditë komunikoj me fëmijët e ti të afroj, edhe mu të me shumëzoj me zero, mu nuk du të më përmene mu, familjen time nuk du të më përmene fare me gojë. Kaq. Falenderoj. Ne urojmë që të bëhet me mira për familjen e Besnik Gegës, po pa dyshim edhe për nënën e dy fëmijëve, Gjyste Pietri. Dhe me këtë histori të dashurmish, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Bashkë miru pafshim.